Kjo gjë nuk i ka pëlqyer mbi të gjitha Silvio Berlusconit, por edhe Matteo Salvinit. Pra, akoma nuk dihet se kush do të jenë ministrat e qeverisë së re, por të enten do votohet për presidentin e dhomës së deputetëve dhe për presidentin e senatit. E kuptoj. Mirë, ka nisur të lashet, pa nis akoma qeverisjen, imagjino çfarë do të ndodhë më pas. Jo vetëm, për opozita ka deklaruar se do të zbresi pra për në protestë pra në shesh kundër një qeverie që akoma nuk ekziston. Kështu që opozita po punon ende më fort se majoranca.